Gjermania u bë shpenzuesi më i madh i mbrojtjes në Evropë për herë të parë që nga fundi i luftës së ftohtë vitin e kaluar, ka thënë Instituti Ndërkombëtar i Kërkimeve për Paqen në Stockholm, Sipri. Raporti vjetor i Siprit tregon se shpenzimet ushtarake të Gjermanisë arritën në 77.8 miliard euro vitin e kaluar, duke i kaluar Mbretërinë e Bashkuar. Kjo e bën Gjermaninë shpenzuesin më të madh në Evropë dhe të katërtin më të madh në botë, pas SBA-s, Kinës dhe Rusisë. Shpenzuesit e tjerë më të mëdhenj të Evropës në vitin 2024 ishin Mbretëria e Bashkuar me 71.9 miliard euro, e ndjekur nga Ukraina dhe Franca të dyja me 56.9 miliard euro. Sipas raportit, çdo vend evropian përveç Maltës, një shtet neutral, rriti shpenzimet e tij ushtarake duke i quar totalet përtej niveleve maksimale të epokës së luftës së ftohtë. Rritjet më të mëdha nga viti në vit përfshinin Rumaninë, Holandën, Suedinë dhe Republikën Çeke. Sa do të mëdha, shifrat tregojnë se sa shumë duhet të bëjnë disa vende kryesore evropiane për të tejkaluar ose edhe thjesht për të përmbushur objektivin e shpenzimeve të mbrojtjes të NATO-s. Ndërsa presidenti i SBA-s Donald Trump po shtymi për një rritje në 5% të prodhimit bruto, udhëheqësit pritet të bien dakord për një shifër në një samit shumë të pritur në qershor në Haag. Për të mësuar më shumë rreth shpenzimeve ushtarake në botë, lexojeni telegrafi.com.